Kandidatja e Partisë Socialiste për Bashkinë Tiranë, Ogerta Manastirliu, vijoi takimet elektorale me banorët e njësisë nr. 2, nga ku prezantoi platformën e saj për kryeqytetin. Kemi filluar një operacion të çlirimit të hapësirave publike në qytet. Kemi arritur më shumë se 1500 pika në qytet të cilat janë çliruar tashmë, por nga ana tjetër ne nuk duam ta konsiderojmë këtë si një operacion në dëm të dikujt. Kjo është në të mirën e përbashkët dhe kështu do ta konsiderojmë çdo projekt. Si ta bëjmë Tiranën më të jetueshme, si ti krijojmë hapësirat më të mira për fëmijët tanë që të luajnë, si ti krijojmë hapësirat për të moshuarit, të cilët të kenë hapësirat çlodhëse, po nga ana tjetër të harmonizojmë edhe bashkëjetesën mes komunitetit edhe mes biznesit, për të arritur vlerën sigurisht edhe pronës, edhe biznesit gjithashtu. Invalidët. Duke ju referuar shqetësimit të banorëve mbi kaosin në transportin publik, kandidatja e Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës premtoi se do të punojë për të përmirësuar të gjitha shërbimet publike. Shumë për të bërë për transportin publik, që ne duam që të shfrytëzohet edhe më shumë nga qytetarët e Tiranës për të lehtësuar trafikun në Tiranë, që jeta jonë të bëhet padyshim më e mirë. Do të kemi një koncept të ri për blloshet e banimit, duke patur më shumë hapësirë për të ecur dhe për të krijuar më shumë gjelbrim brenda lagjeve, me konceptin e super bllosjeve, të cilat janë modele që tashmë ne i kemi parë edhe në qytetet e mëdha, sigurisht se është modeli në Barcelonë për super bllosjet që krijojnë mundësi të lëvizjes këmbësorëve, të këndeve të lojrave për fëmijët dhe gjithashtu edhe të qarkullimit, i cili prioritizon ecjen në qytet. Sot më shumë se kur Tiranës i duhet një ekip që punon me zemër dhe një ekip që zhvillon Tiranën në ritmin që Shqipëria po zhvillohet dhe Tirana është lokomotiva e këtij progresi. Kandidatja e Partisë Socialiste në Tiranë tha se kryeqytetit i duhet një ekip që punon me zemër, një ekip që e zhvillon atë me ritmin e Shqipërisë.